Vetëm 73 ditë na ndajnë nga 23 qershori, dita ku me votë shqiptarët do të ndryshkojnë Sali Berishën dhe qeverinë e rënimit ekonomik të vendit. Një tjetër dështim të Sali Berishës në këto 8 vite të keqeverisjes së vendit e përjetojnë çdo ditë ish ushtarakët, ushtarakët në rezervë, ish punonjësit e policisë së shtetit dhe ish punonjësit e shërbimeve të tjera të kësaj natyre, të nxjerra në reformë. Një kategori e përndjekur ndër vite nga po ky kryeministër. Por ky më shumë se një dështim është një premtim ndër më të shumtët i pambajtur i kryeministrit në largim. Sali Berisha premtoi 2 muaj para zgjedhjeve të vitit 2009 ligjin për pensionet e ish ushtarakëve dhe ish punonjësve të policisë së shtetit. Premtoi dhe siç pritej nuk e mbajti këtë premtim. Ai refuzoi jo zbatimin e ligjit, por refuzoi respektimin e vendimit të gjykatës kushtetuese. Vendimi vitit 2007, i cili i jepte të drejtë ish ushtarakëve, një të drejtë që vetë Sali Berisha e kishte shkelur në vitin 2006 me një akt normativ antikushtetues. Digniteti i nëpërkëmbur ish ushtarakëve është pjesa sa historie rënimi të madh që po ndodh me forcat armatosura dhe policinë e shtetit. Partia Socialiste do t'i rikthejë ish ushtarakëve dignitetin e munguar, ashtu si do t'i rikthejë forcave të armatosura dhe policisë së shtetit. Ne do të zgjidhim përfundimisht problemet e zvarritura të pensioneve të ushtarakëve në lirim, të policisë dhe shërbimit informativ. Ne do ndërtojmë skema të veçanta kontributive dhe përfitimesh për sigurimin e pensioneve si pas vjetërsisë në shërbim, si dhe për përfitimet shtesë për sigurimin e jetës të ushtarakëve që punojnë në kushtet të një risku të lartë. Qeverisja Socialiste do të rishikojë të gjitha statuset e ish ushtarakëve, duke synuar shmangjen e ndërhyrjeve çekulibruese në skemën e përfitimeve nëpërmjet konsiderimit të masave të tilla si trajtim në varësi të shkallës së riskut, skema të mbyllura përfitimesh me llogari individuale, gjysmë të financuara, duke marrë pjesë në fondet e kapitalizuara, krijimin e një organizmi të pavarur, i cili do të jetë administrues i fondeve të përfitimeve suplementare për të gjitha kategoritë me statuse të veçanta. Ne do t'u japim ushtarakëve në lirim përfitimin e pensionit të parashikuar nga ligjin 94/18 i datës 20 maj 2005 dhe do të shfuqizojmë të gjitha ligjet, aktet normative, vendimet e qeverisë apo urdhëresat e kësaj qeverie që janë në kundërshtim me ligjin 94/18 datë 20 maj 2005 për sigurimin shoqëror të ushtarakëve të forcave të armatosura të Republikës së Shqipërisë. Faleminderit.